Në Durrës janë rreth 450 persona të sëmurë që sipas shërbimit social shtetëror kanë statusin e paraplegjikëve dhe të tetraplegjikëve. Por përveç shqetësimeve që ata kanë nga shëndeti, ata vuajnë edhe pasojat e indiferentizmit të shoqërisë dhe instancave shtetërore që e kanë për detyrë për të kujdesur për ta, por që i anashkalojnë. Konkretisht në një intervistë me kryetaren e shoqatës së paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve, Adivie Hoxha, mësohet se ata kanë shumë shqetësime, duke filluar që nga midis i dhënë për shoqatën që është jashtë të gjitha kushteve. Veprimtaria administrative e shoqatës zhvillohet në një dhomë që më parë ka qenë repart mekanike, është pa drita, pa ujë, pa mjedis hidrosanitar. Ndërkohë për lëvizjen e tyre në qytet mungon infrastruktura, duke filluar që nga rampat e deri tek vend parkimet e përcaktuara për ata. Shoqata jonë, si pas shërbimit social, ka 450 antar para të tetraplegjik që përfitojnë nga pagesat sociale, ndërsa në shoqatën tonë janë rreth 60 persona që vinë dhe zhvillojnë aktivitetin, paraqiten tek ne për problemet e tyre të drejtë për drejta. Drejtë për drejtë. Ne do të afillojmë me mjedisin. Do të afillojmë me mjedisin ku ne jemi. Problemi i mjedisit ka qenë i kahershëm, ne kemi tentuar shumë me bashkin, e cila na ka dhënë një kontratë ku amarje në këto ambiente, pranë ishurëtës, por në kushte jashtë standardeve higjeno-sanitare. Këtë po e shihni edhe vetë. Kur këtu s'ka as drita, as ujë, dhe kur bie shi, këtu mbushet 20 cm edhe më shumë me ujë, që ne nuk e hapim dot as derën. Problem tjetër, ne kemi lëvizjen në për qytet. Infrastruktura është krejtësisht e pa përshtatshme për personat me aftësi të kufizuar. Vendosja e rampave në për trotuare, apo mungesa e rrugës së bicikletave, apo që bëhet edhe për personat me aftësi të kufizuar, është një problem i madh për ne. Një nga problemet e tjera që u shtuar kësaj kategorie kohët e fundit është edhe mbajtja rreth 3000 lekëve të vjetra komision nga bankat për pagesat mujore që ata përfitojnë. Shoqata e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve kërkon të përzgjidhen banka me komisione sa më të ulta, sepse ka edhe prej tyre që nuk mbajnë fare komision. Një problem që na ka dalë të kohët e fundit është problemi me pagesat sociale që ne i marrim nëpërmjet bankës. Kur banka këto kohët e fundit e ka rritur komisionin mujor me 3000 lekë të vjetra, që është një problem për ne, se 3000 lekë plus ilaçeve, problemet e tjera që ne mbulojmë me pagesën, duke llogaritur që për personat me aftësi të kufizuar nga 450 me 3000 lekë, ku shkon përfitimi i bankës që shkon në 1.350.000 kusur. Pra ky është një problem. Ne kërkojmë ndërhyrjen e menjëhershme nga bashkia dhe shërbimi social për të gjetur një zgjidhje. Kjo kategori të sëmurësh ka nevojë që krahas detyrimeve shtetërore që u duhen plotësuar, për to të ketë edhe më shumë për kujdesje dhe dashamirësi njerëzore për të kompensuar atë pjesë të jetës që u mungon.